Shën Domeniku i Guzmanit, themeluesi i vëllazërisë së Rozarës së Shenjtë, edhe i urdhrit të predikuesve. Unë ju ftoj secilit për jush, siç kam bërë nga data 30 korrik kur ka filluar ky 9 ditësh i Shën Domenikut e deri nesër, që është fundi, dita e fundit, dita 9 e 9 ditësh të Shën Domenikut, ju ftoj që të shkruheni, që të regjistroheni pra në këtë bashkësi të quajtur Vëllazëria e Rozarës së Shenjtë. Është një bashkësi ndërkombëtare, gjendet në shumë vende të botës, edhe është themeluar nga vetë Shën Domeniku. Kjo Vëllazëri e Rozarës është për të gjithë ato njerëz që duan dhe që lusin Rozarën e Shenjtë të paktën 3 herë në javë, nëse e lusni për ditë akoma dhe më mirë. Edhe pra mund të regjistrohen krejtësisht falas edhe marrin të mira, marrim secili prej nesh pra pjesëtarët të mira shpirtërore shumë të mëdha. Sepse vihen të përbashkët, pra mjafton të kemi vullnetin e përbashkët, vullnetin që të vendosim në mënyrë të përbashkët të gjitha lutjet tona, lutjet e njëri tjetrit, lutjet e bëra për njëjetën e secilit prej nesh, vihen në bashkësi, pra është sikur lutemi të gjithë së bashku për njëri tjetrin, edhe pse shpirtërisht, edhe pse nuk njihemi. Pra, të gjithë antarët, duke filluar që nga Shën Domenikuve, që është pjesë themeluese dhe pjesëmarrës i parë, dhe të gjithë antarët e tjerë të kësaj vëllazërie, të gjithë fretërit, murgeshat, të gjithë antarët laikët konsakruar, terciarët, urdhërit dominikan, edhe antarët e tjerë të thjeshtë si puna jonë, që nuk janë të konsakruar, që nuk janë pjesë si terciar, por janë thjesht antar laik të thjeshtë. Të gjithë pra mund të marrim pjesë në këtë vëllazëri, mjafton që të lusim Rozarën e Shenjtë dhe të vendosim, të kemi vullnetin e brendshëm që të vendosim në mënyrë të përbashkët të gjitha njetët për të lutur për njëri tjetrin, për pjesëmarrësit pra e kësaj vëllazërie. Është një vëllazëri sidomos shpirtërore, nuk ka asgjë materiale në të. Fillojmë në ndiqin e Shën Domenikut. Në ndiqin e Shën Domenikut, dita e 8. Po thuaj hënë plot. Shën Domeniku ishte pothuaj hën në ndriçimin e saj të plot. Përsa i përket hënës, dallojmë tre karakteristika. Ajo është dekori i natës, nëna e vesës, imituese e diellit. Këto karakteristika ne i gjejmë në periudhën e dytë të jetës së Shën Domenikut. Dhe pikë së pari, ai që dekori i natës së shekullit të tij. Në kohën e tij, albigjezët, manikenë e ikonoklastik të rinë, kompozonin si një natë mbi dhe përreth kishës. Përgojues të gjërave të shenjta, të egur kundrejt të pastrës nënës së hyjit, albigjezët e mbështetur nga fuqia shikullore prishnin altere dhe kryqe dhe risillnin hijet e paganizmit mbi tokë. Ishte një natë e vërtet, horrorin e të së cilës, Shën Domeniku e shpërndau me bukurinë e virtyteve të tij, që shkëlqyen të gjitha në të duke rrezatuar zjarr dashurie. Luftoi 7 vite duke i mundur heretikët dhe luftoi për kishën e Krishtit, gjithnjë e sulmuar, por kurrë e mundur. Atlet i lavdishëm i Krishtit nuk u lodh, derdhi thesare të shkencës së shenjtë dhe zbardhi natën që rëndonte kishën. Lavdëruas i pakrahasueshëm i Virgjërisë së Marisë, celebroi lavdet e së bekuarës ndër të gjitha gratë dhe i ngriti zemrat lart tek dashuritë dhe shpresat e përjetshme. Hëna e plot është nëna e vesës. Domeniku bëri që të binte mbi popoj një vesë re, që ujiti dhe rregulloi plantacionet e kishës së hyjit. Kjo vesë ishte predikim ungjillor që përpara kishte skaduar, dhe ai e solli sërish në jetë. Popujt nuk ishin më të mësuar me të folurin apostolik që kishte kthyer botën te kryqi. Domeniku kishte karizmat apostolike dhe gjallëroi shpirtrat e dobët në fe dhe i ndezi në dashurinë ndaj gjërave qiellore. Ajo fjalë shkriu akullin e zemrave dhe krijoi një pranverë hiri dhe feje, që ishte në maksimumin e saj në Francë dhe në Itali. Atëherë u njoh nga të gjithë të rinia e përjetshme e kishës, që pas rënjes së asaj vese, duke i ripërtërir dhe pa në ringjalljen e zellit të kohës së apostujve. Predikimi i Rozarës nga Shën Domeniku e nga bitë e tij ndezi në zemra entuziazmin e lutjes dhe dyfishoi besimin në ndërmjetësinë e fuqishme të nënës së hyjit. Hëna e plot, imituese e diellit nga i cili na sjell si një Johan, kur giganti i krijimit largon nga ne fytyrën e tij rrezulluese dhe flakëruese. Është një qartësi e qetë mbi të cilën mund të fiksojmë vështrimin ton
me qetësi dhe ta shijojmë. Dominiko ishte një refleks i Jezusit, dielli i përjetshëm i bukurisë. Ai ishte imitues i asaj bukurie dhe pasqyroi në zjellën e shpirtit të tij të papërlyer. Është admirueshme tregtia e shenjtë që u bë midis shpirtit të Shën Dominikut e Shpëtimtarit. Gjatë soditjes së misterëve hyjnore, ai shndrohej në të. Gjatë ofertës së ostjes së paqes, viktima hyjnore e therrte zemrën e tij të ëmbël e plot dashuri. Sublimiteti i shpirtit, brishtësia e zemrës, të qarit e vazhdueshëm, etja për martirizim, vështrimi fiksuar mbi infinitin, misteri i paqes dhe vetë karakteristikat e fytyrës së tij, të kujtonin Jezusin dhe të bënin që ta ndjeje të pranishëm, veprues e predikues në të. Forcat djallëzore të nënshtruara, të vdekurit të ringjallur, bukët e shumëfishuara, mrekullitë e shumta, u tregonin të gjithve që Jezusi jetonte dhe vepronte në të. Ai ishte hëna imituese e diellit të bukurisë së përjetshme. O ati shenjtë, natyre lumtur, prej të cilës ka avantazhe gjithë kisha, predikuesi hirit, ju që i dhatë plot bujari popive ujin e dijes dhe dritën e doktrinës, na bashkoni me ju në lavdinë të lumëve. Amen. Shën Dominiko, lutu për ne.